në fatë kryetar, po shfrytëzoj drejtën e fjalës me repliku kolegut Adnanit. Në qenë se, ndëruar deputet, ne dje kemi pas dy kandidat. Zonja Pazhari, e cila nuk është ngjyrosur politikisht, e cila si të kanë asnjë partije politike, kështu do të kishte arsyetuar jo. Po e din, jo vetëm deputeti këtij vendi. Kush është zonja Pazhari? A është antarë LDK-s? Apo e PDK-s? Apo vetë vendosjes? Apo është neutrale? E dhe një mirë se cilit që është to, dhe çdo qytetar që është duke shikuar. Atë që brengat Adnan që i shpreje për Partinë Demokratike të Kosovës, falenderoj shumë, ma ke boni mirë, bukur të mëdhe. E di që po të eshen për dyke ende, po ke dalë. Edhe nuk i asë këtë që zëpër për dykës, po ke dalë. Besoj që do të kishëm bashkë pizeduar ndikun tjetër, jo këto, për këto probleme, po mendoj, po të ishte për dykë, thash. Po, problemi është, zoti Rustemi, që edhe unë dhe ti, shpesh jemi një lokal në Lypjan, ku ka qëndruar edhe zoti Vuniqi. Me qenë se pak shumë Lypjani është i vogël, dhe gotë dhe nuk e ku qëkosh përvesh një 4-5 lokaleve që i ka. Dhe din, fare mirë, që ai ka viti që nuk është e angazhuar politikisht. Dhe po tishte kush do tjetër, zotë Rustemi, nga Lypjani, apo nga Ferizoj, unë do të votoja. Kush do tjetër, bashkë të më interesan partia heq. Pra po e them, po e përsëris. Kush do tjetër tishte nga Lypjani, apo nga Ferizoj, unë do të votoja, edhe dje, edhe nesër, edhe mas nesër. Po, jam pak lokalist, është e vërtit. Jam e vërtit që jam lokalist, po do të avutoja. Dhe s'do të pësja fore, ka hështë, a në dykë, a në për dykë, a por në vëtë vendosje. Kemi me posë votimi edhe në tarmën, bini këto dika nga Lypjane se Ferizoj, këqëra po votoja ju. Dhe vësej që është një mësim që du të një lonë. Sa i përket problemeve të për dykës, dhe që po ju po i diskutoni, dhe lemu në falë, a banë, jem të fullë. Pra, bere fjallën, bisedojmë, i lodhëm këta që janë kejto, mirë, po... Qëtësi, ju lutëm, kur të fletë deputeti më se përnë. Besoj që është qështje muajve që do të matemi në zgjedhje, besoj qëndrore, dhe një vetë të ca ka që do të matemi prapë në zgjedhje lokale, dhe do të qëqojmë se si do të shkojnë punët. Qështja... Ne kemi një kryetar të partijës, është zoti Mimri Krasniqi, dhe në këtu në të deputet nuk o kre, që që munduar të ndash në grupe, grupe Ajndarbeqës dhe grupi Rashit Qales, po më vjemi që këna po një farë faktori që po vendosë shamë e mujtë me zirët dikan në këshidin për Kurial, por nuk është ashto, me qenë se i vynë bukur shumë kësaj opozite të bashkuar, shumë vota i vynë për me zirët dikan, dhe besoj që ato vote janë këtu në qendër, si s'kemi mojtë këmi morë jashtë, janë nga jo, se atë ka votuar apo jo, zoti Vuniqi, pëtë një dhe këshiltarën e ministrës, që është nga Lypjani, pëtë një sekretarin tonë në Lypjan, të vetë vendosjes, i dhe me amëna, mështë i përmeni, nëse dojnë dhe me amëna, të përmeni, dhe dine që kur të akuzosh dikan, të jetë kujdeshëm. Ndërsa sa i përket interferimeve në prokurori, po shijet gjdo fjalim që e bëni, për gjdo rastim që është bërë, për gjdo veprim që ka bërë prokuroria shtetit, e që është në raport me ndonjë individ nga lëvizja vetë vendosja, në gjithë mund e keni kritikuar, e keni kërsnuar këto nga kryeministri e tutje, dhe mendoj që edhe vetingu si i til, edhe pse unë jam gjithmonë pro vetingut, në të gjitha nivellet, s'ka diskutim, mirë po dhe vetingu si i til dhe që një mesajsh, sepse duhet bëhet. Nëso prapo e përsëres, merruni me lëvizën vetë vendosje, merruni me raportet me shtetë e bashkuarët Amerikës, e kurse një parti tjera, si dhe më spëtë kënë, se ka kush mërzitët për punë.